hënë në zyrat e Federatës së Basketbollit Kosovës u mbajt konferenca për media në prag të Final 8 të Kupës së Kosovës që organizohet në Rahovec nga 15 deri më 19 shkurt. Kështu pas 3 viteve garat e Kupës po kthehen në Rahovec ku në edicionet 2019 dhe 2020 ishim dëshmitar të një feste edhe spektaklit të basketbollit. Marveshë ndërmjet klubit basketbolit Rahoveci dhe Federatës së Basketbolit për organizimin e kësaj feste e nënshkruan Adriatic Raci, menageri përfaqësueseve të Kosovës dhe Adrian Sharku, drejtor sportiv i klubit basketbolit Rahoveci. Me këtë rast, Raci u shpreh se FBK do të ndihmoj klubin në organizim në mënyrë që të vazhdohet tradita e bukur në Rahovec. Atëre, si çdo herë tjetër, edhe kësaj rade, Federata Basketbolit Kosovës do t'a vë në dispozicion gjithë stafin e saj, klubit të basketbolit Rahoveci, që t'ju ndihmoj rreth organizimit dhe rreth çdo çështje teknike, menaxheria e eventeve, Artina, si çdo herë do t'i pri këtij organizimi në emër të Federatës së Basketbollit Kosovës gjithmonë duke bashkëpunuar ngushtë me klubin organizativ si dhe me organet e rendit. Ndërsa Adrian Sharku, drejtori sportiv, theksoj se ky klub ka tradit mikpritjen edhe tashmë përvojën e duhur në organizimin e këtyre ngjarjeve. Ashtu siç kemi organizuar edhe dy herave të kaluara, kësaj herë po besoj që do të jetë një organizim ende më i mirë. I ftojmë të gjithë sportdashësit, të gjitha klubet, të gjitha tifozët e klubeve që të vinë në 15 dhe 19 shkurt në Rahovec dhe të shijojnë një festival basketbolit, ashtu si që kemi shijuar edhe në të kaluarën. Gjatë konferences për media, u zbulua edhe logo e Final 8 të Kupës e Kosovës, e punuar nga klubi mikpritës Rahoveci dhe u shpjegua domethënia e kësaj logoje, ku ngjyrat bazë janë ato të flamurit të Republikës e Kosovës, pasi kjo ngjarje mbahet përgjatë 17 shkurtit dhe festës së 15 vjetorit të pavarësisë së Republikës e Kosovës, ndërsa kalavesh i rushit paraqet simbolin e Rahovecit. Evreni, dy rathët e mdhenjë në mes të kalaveshit simbolizojnë numrin 8 për Final 8, kurse rathët kanë nga një rreth tjetër brenda, me ngjyrat e 8 klubeve pjesëmarrëse në këtë ngjarje, të cilat janë bashkuar rreth e për qark, dhe kjo simbolizon sofrën rahovecianë dhe mikpritjen shekullore në trevat tona, që në thelb kanë unitetin dhe mikpritjen pa dallim, dhe frymën e paqes me gjitha qyteteve dhe klubeve pjesëmarrëse, të cilat do të bashkohen në Rahovec me mesazh të përbashkët për të thënë stop dhunës në basketbollin ton. Sa i përket sloganit "Në Rahovec e kem konakun", me këtë klubi basketbollit Rahoveci shpreh traditën e lashtë mikpritjes rahovecianë dhe fton të gjitha qytetet dhe klubet pjesëmarrëse në konakun e Rahovecit si pikë takim të përbashkët i festës së basketbollit.